Fermerët e MyZQ-s paralajmëruan protestat e njëpasnjëshme në rast se Ministria e Bujqësisë nuk merr masa për rregullimin e tregut frutaperimeve. Një pjesë e tyre u mlodhën në Divjak, ndërsa i bën thirrje grumbulluesve të zonës të mos monopolizojnë punën e fermerëve. Mariglen Ziu ka ardhur nga Berati, ndërsa fajson si shkaktar të uljes së çmimeve pikat e grumbullimit. Ai është drejtuar fermerëve shqiptar për mos kultivim të tokave bujqësore për një vit me radhë. Unë jam fermer i Beratit dhe kam ardhur në mbështetje të kolegëve të mi për çmimet e sharqirit që është në 100 lekë të vjetra. Dhe po ndodhë të njëta gjesë ishtë nodhi me neve para 2 muajsh me çmimet e domates, fajn e kanë gjithë pikat e grumullimit, pasi e marrin me jo çmim të deklaruar. Ulin çmimin 20 lekë, 30 lekë dhe konkurojnë njëra tjetërën jashtë. Problemi këtu është problemi për mua këtu që ndodhë të tatimoret, që nuk i kontrolonë. Këtyre nuk u ka ardhë një tatimoret i kontrolojnë pikat. Dhe në qëse vjenë, merë në i kafe, në i lekë dhe kërcet ikën prapë, pasin berasin lojgjeje. Armelin Meta, fermer nga Krutja Lushnjës, thotë se në rrjetet sociale bëhet propagandë pozitive nga Ministria e Bujqësisë, por realiteti sipas tij është ndryshe. Ne prodhojmë, por asnjëherë nuk shesim me çmimin për të nxjerrë të paktën në shpenzimet e prodhimit që bëjmë. Ministria e Bujqësisë për mendimin tonë është inekzistente, thjesht është propagandë e rionbraçës me pjesën tjetër që bën në terren, është thjesht vetëm propagandë populiste. Ne duam zgjidhje konkrete. Duam realizë zgjidhje konkrete sepse momentalisht ne jemi të falimentuar. Ne kemi sot, na vjen patatja, na vjen nga importi, ndërkohë patatja jonë po hidhet këtu, sepse kanë pjesën e skemës të vëshës 0-20, ne kanë diskriminuar me këtë pjesë. Shpëtim Kaja nga fshati Krye Kuqi Divjakës e krahason punën në bujqësi me kohën e mesjetës. Jemi kushte mesjetare. Prerat janë shumë shtrenjtë, farat gjithashtu, pesticidit gjithashtu. Janë shtrenjtë dhe janë jashtë standardeve. Mbjellim me kostot lartë dhe nuk shesim fare. Patatja me 200 lekë. Sharqini me 80 lek, gruri me 20 lek, 200 lek. Ndima shtetit është zero, nuk kemi pik ujë vaditje. Janë shkatru kanalet kolluse dhe vaditse. Patëm dy rezervuar vaditës në Kërkuj, që ka blokuar, të dy kanë blokuar. Nuk ndjetë fare dora e pushtetit vendor, lokal, Ministria Bujqësis. Existon vetëm për të vjedhur fondet. Edhe fondet BE-s të shkatrojnë i vjedhi. Kështu që gjendja është skandaloze. Problemet që fermerët po hasin gjatë kohëve të fundit janë çmimet e ulta të prodhimeve, mungesa e vaditjes, rritja e çmimeve të plerave dhe pesticideve, si edhe cilësia e dobët të farave dhe fidanëve.